kemi të bëjmë me një kishë paleokristiane, e cila I ka fillesat e veta në fundin e shekullit 5 dhe në gjysmën e parë të shekullit 6. Bëhet fjalë pra për një kishë e cila shkon më shumë se gati 15 shekuj më parë. Në ekuadruar historikisht është ndër kishat më të hershme e vlerësuar në rang të territorit shqiptar, po edhe ballkanik. Nuk ka kisha më të hershme se sa kaq. Kjo inkuadrohet pra mjaft mirë në atë që ne si arkeolog e vlerësojmë si periudha paleokristiane. Në gërmimi arkeologjik sigurisht jemi shumë të kënaqur për rezultatin shkencor që po na nxjerr. Sigurisht ka edhe probleme praktike, ne do ta dëshironim objektin të ishte I plot, por gjatë kohërave të ndryshme, duke e filluar nga mesjeta ndoshta, nga periudha e rilindjes, po edhe gjatë periudhës së diktaturës në mënyrë të veçantë, objekti është trazuar her pas herë për marrjen e gurve ose për kryerjen e punëve të tjera bujqësore e tjerë dhe ne nuk arrim ta gjejmë në mënyrë të plotë. Na tregon çfarë kemi qenë. Edhe duke vlerësuar atë që kemi qenë, mund sot jetojmë me respekt me të gjithë njerëzit pasojtë nga feja që sot mund të ketë, sepse kultura është pjesë e një populli, pavarësisht nga feja që sot dikush mund të ketë. Ne kemi nevojë për këtë mbështetje, shpresoj të hyjmë në Europë, kështu mund të marrim më shumë fondet për të zhvilluar, për mirësuar dhe për të mbrojtur këto vende të shumë të bukura të shenjta që kemi. Ta zbulojmë këtë pasuri në të dyja krahët e kufirit dhe ta ruajmë atë. Një ndër elementët kryesor dhe të këtij projekti do të jetë zbulimi I tyre dhe gërmimi dhe konservimi dhe më vonë ruajtja, realizim të aktiviteteve për të zhvilluar turizmin në këto dy zona, për të shkëmbyer eksperiencat